Në qytetin e Korçës, në vitin 1891, në një familje të ardhur nga fshati, lindi Vangjush Mio. Këtu, në mbarim të shekullit të kaluar, u zhvilluan zanatet dhe tregtia. Ishte koha e pushtimit otoman, dhe si në shumë qytete të tjera të Shqipërisë, edhe në Korçë kishte marrë hov lëvizja patriotike. Vangjush i vogël loste, shkonte në shkollat e para Shqipe dhe kishte qejf të vizatonte. Në vitin 1908, ai u nis për Kurbet. Ishte shumë i ri. Shkoj që të punonte dhe të fitonte bukën e gojës. Në Bukuresht, miqtë e tij shqiptar panë se kishte talent dhe ndihmuan të hynte në shkollën e vizatimit që të bëjë i vlefshëm për Shqipërinë. Studimet e larta për piktur i vazhdojnë në Rom. Vizatoj e pikturoj në qytetet të ndryshme. Sa herë që kthehej në Shqipëri, e maniste bukuria e viseve të atdhell. Ai hijaronte qytetet e huaja ku kishte qenë, dhe vetëm një gjë dëshironte, të pikturoj Shqipërinë si shqiptar. Më 1923 u emrua mësonjës i vizatimit në Korçë dhe ju ringjallën kujtimet e miturisë. Krijoi familjen dhe në shtëpinë e tij të vjetër me shumë mundime ngriti një studio. Në muret e studios, krahas punimeve shkollore mbante objekte të ralla të artit popullor. Puna e fundit e pambaruar e piktorit. Unë kujtoj se kam detyrë, thosha i, që me anën e artit të kultivoj shpirtin e popullit.
punon të potua se shdo dit në studio, por sidomos jashtë, në natyrë. Vizatimet e ti të panumurta dhe të bukura ishin pregatitje për kuadrot që do të pikturonte. Veprat që ai krijoi gjatë jetës së tij 66 vjeçare janë një trashëgim i çmuar në thesarin e artit kombëtar. Ai ka krijuar një rast të tërë pikturash, njëra më e bukur se tjetra.